Shoferët e taksive 4+1 që janë të licencuar në qytetin e Shkodrës kanë zhvilluar në ditën e 1 majit grevë 2 orëshe kundër informalitetit. Me mbishkrime në makinat e tyre, taksistët bën edhe një demonstrim në për qytet, konkretisht në vendet ku bashkia I ka rezervuar për taksit, por që zihen padrejtësisht nga automjetet të tjera. Taksistët shprehen se protestojnë për shkak të konkurrencës e paligjshme, e cila sipas tyre po I dëmton. Puna në të zezë nga automjetet e paliçensuara është kthyer në shqetësim tepër serioz për ta. Taksistët kërkojnë takim urgjent me kryebashkiaken Ademi. As policia shtetit, as policia bashkiake që duhet për beken, dhe me thonë, për shto, me në animu, ma tepër se, ashtu, për arsyra, shumë arsyra, sepse atje, shifje atje, alla atje kur janë ato persona që janë atje, alla ato janë ato persona që marrin në zezë, alla I ikun, alla ne rrim të andinë atje dhe paguim taksa. Në asë nuk merren masat, për kocë, për ne, alla në qose ne nuk në zgjidhet kjo problem, ta din edhe kryetarja bashkis, ta din edhe kush dën, që tjetë organ kompetent për këtë punë, edhe krimi ekonomik, që nuk ka punu asë I sekund lidhe me këtë punë, që është direktiva e kësaj punë, ne do shkojmë të në shokë që jena këshu 15 taksia, nuk e di së sa e vlerë kena ne, por ne do të qojmë 8-15, do të qojmë licencat, edhe do të jalonë kryetarës bashkis me gjithë drejtorin a kusht tjetë aty personi për kocë, do të jalonë mi tavolin në qo se ne nuk na marrin masat për me nazgjil, pakten me na minizu këtë punë, këtë kangren gjallë. Ne po bëjmë këtë grevë për konkurrencë e paligjshme që po bëhet në rrethin e Shkodrës. Tu në herë pas here kena bë kërkesë, kena bë lutje, kena bë edhe letra institucioneve. Deri tani nuk na përgjigj hala kërkush në mënyrë serioze. Na I lutën a bashkisë, kryetares bashkisë, ti vend lëvizje ata persona, njerëz që janë që merren me këtë punë. Si drejtori I policisë bashkiake, asë se ka vuj në zemë për këtë punë. Policë të bashkisë vetëm dalin e mrellin peshe qepë në për pejra shë në për rësë. Në kërkojmë, mas kësoj, me kërkojnë e bashkisë, me bo një mrellë edhe mundësi me gazetarë. Ja vetëm, me ju prapë. Kërkojmë që me ardhë me gazetarë me bëjmë ledhe me kërkojnë e bashkisë. Me ja stonë halët tona, punë tona, se në është aja nuk di gjahë. Nuk e vetë dore në të adin asë din, po në dore e kena bëgë, për atë punë e kena bëgë, sa adita a klasë punëtore. Taksit e licensuara në qytetin e Shkodrës po penalizohen çdo ditë nga konkurenca e pandershme. Ato pa licencë qarkullojnë lirëshëm në qytet, duke ushtruar të njëjtin profesion, ndërko që taksistët e licensuar paguajnë rregullisht detyrimet ndaj shtetit, dhe taksistët pirat punojnë në të zezë. Në fakt edhe në pamje vërehet se si automjetet e ndryshme parkohen në vendin që është rezervuar për taksistët.